Po jap vetës të drejtë, ndoshta edhe pa të drejtë që gjithashtu të bëj disa komente. Për ne, si ministra të LDK-s, kjo për ju, sidomos pas mocionit të votbesimit, ka qenë jashtëzakonisht e vështirë. Para së gjithash, ju e dini të gjithë publikisht se ne në momentin kur ka ra qeveria të gjithë si ministra, kem kërku në fakt që kem kërku nga partia që të lirojmë këtë opozita. Mirë po nashtë kërku nga kryetari partijës Isa Mustafa që ne në ko pandemie të vazhdojmë punën aty ku t'jemë dhe të mos bëjmë politikë. Andaj, i ndëruar kryeministër, unë e kërkoj mirë kuptimin tuaj, sepse gjatë kësaj kohë jemi mundu që t'japim maksimumin dhe konsideroj që nuk mund të konsiderohemi si ministra të suksesshëm në qoftë se si pas jush i takojmë një regjimi të vjetër. Nuk mund të konsiderohemi si ministra të pakorruptuar në qoftë se si pas jush ne i takojmë një familje politike pjesët e cilës jemi që qenka në mbrojtje të së keqes edhe korrupsionit. Na lejoni i ndëruar kryeministër që të bëjmë punën, që të japim maksimumin ashtu siç kemi bërë.